Ashtu si kur se prezentuam edhe në hyrje të Good Morning Albania, zidin e sot më të ndalimit e rasti Liridona Ademaj, duke nisur me një pyetje cilja sigurisht është parë si një nga skenat e vrasjes, e porositjes e vrasjes e saj. Bëhet fjalë për siguracionin e jetës, i cili në media tashmë ka një vlerë. Bëhet fjalë për një vlerë e cila është 20 milion euro. Ne sot duam të diskutojmë, a është e vërtet një shifër e kësaj natyre, a mundet që dikush të përfitoj pasi sigurisht ka lidhur siguracionin e jetës një vlerë kaq të majmë, edhe pse në shtetin e Suedis. Në fakt ka disa postime, disa statuse, disa media të cilat kanë deklaruar vlera të ndryshme apo ngjarje të ndryshme si motivi në fakt të kësaj ngjarje. Ne duam sot të ndalemi edhe tek një status që vjen nga zoti Rushit Arifi Okulist, i cili ka hedhur poshtë në fakt të pretendim që siguracioni kushton rreth 20 milion euro. Për pas ta kemi në lidhje, të lexojmë diçka shkurtimisht, ku thuhet që ka diskutime të shumta se si ky mostra e ka planifikuar vrasjen e Liridonës, se ka bërë për shkak të sigurimeve jetësore dhe shumë smarramenci që kompanitë e sigurimeve po paguajnë në rast vdekje. Shumat ku po përdoren shifra deri në 20 milion euro, thot, por sipas bindjeve të mia, nuk e ka aranxhuar vdekjen e nanës së fëmijëve të vet për para. Nuk po ndalim më tej, por i themi mirëmëngjes Rushit Arifit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirë se vjen doktor. Mirëmëngjesi. Ndalemi pak tek shkrimi juaj. Përse keni patur të nevojshëm ju që të shkruani në fakt një status për ngjarjen e Liridonës, për te edhe ngushëllimeve që janë shprehur familjes, po flas për ta specifikuar lajmin e vlerës monetare? Unë zakonisht shkruaj në Facebook për tema cilat të mendoj që ja vlen që opinioni me kuptuese për çka bëhet fjalë. Dhe ky është një prej rastëve që pash një këtë informim të për i madhë që prapë në Kosovë për shumën e pretendum se i akuzuari apo i dyshuari për vrasjen e Liridonës do të merte nga sigurimet suedeze. Desha ta informoj opinionin që ajo shumë as prapë, do të matës 10%, as 5% nuk është se dikosh në Suedi për rastet të sigurimit jetësor mundët me marë. Qartë, ju jetoni në Suedi, doktor, apo jo? Po. T'ju pyes pak, ka marrë vëmendje kjo ngjarje në Suedi, a është shpërndarë në mediat atje? Po, në gjitha mediat, Aftonbladet, e cila është gazeta me madhe suedeze, ka shkruaj disa artikuj, po thuj se çdo ditë ka raportuaj, dhe interesi është i madhe në Suedi, për shkak se që të dytë dhe fëmija jo në shtetas suedez, dhe natyrisht që është interesi shumë i madhe. Qëfar thuhet nëse mund në athoni, pra në titut kryesor të lajme, vërseruar motivi, familja, esaj, fakti kujdestarisë të fëmive, sepse është diskutuar shumë edhe për faktin që do tjetë, do kthehe në Suedi dhe do mbani qendra sociale? Në Suedi nuk është diskutuar shumë rreth arsyeve apo spekulacioneve të ndryshme, mirë po vetëm faktet se Liridona ka vdek, është vra, ku citojnë policinë e Kosovës dhe institucionet tjera të Kosovës, se ata i kanë arrestuar burrin e saj dhe dorasin dhe bashkëpunëtor të kësaj vepre. Qartë. Për ndryshe nuk ka pas diçka ma shumë, mirë po është raportuar. Spaku një 4-5 artiku i këmë pa vetë. Po në rasin e vlerës 20 milion euro, apo një prej pistave të dyshimit që ka qarkulluar edhe në media, ashtë transmituar atje, pra ashtë komunikuar atje? Jo, nuk u transmituar atë gjo. A diçka 5 milion korona suedeze është maksimumi që dikush mundet me marrë në rast të vdekje, tragjika, po edhe kjo është maksimumi, kjo nuk do të të fare që dikush i merë 5 milion kruna suedi. Jo ndikun ka 480.000 euro. Gati 500.000 euro. Maksimumi. 500.000. Po, normalja në rast të vdekjes është dikun 250.000 euro, ndoshta dikun mesi. E kjo ka të bëjtë shumë me moshën, kur ka vdekës, shumë a bjen me moshë, sa maj vjetëri është
i vdekur natyrisht që pra, kompenzimi është në rastin për të kuptuar pak doktor, në rastin e Liridonës, pra ju thoni, në rastin e Liridonës, në këtë ngjarje, nëse do të kishte qenë pista për vlerë monetare, nuk është 20 milion euro, po është 500 mijë euro. Unë këtë me kujdesi kom shqit, para se ta postoj këtë postimin tim në Facebook, me kujdesi kom ngullumtue, ishë një kompanije cila për paguj ke 10 milion korona që bjenë dikun 850.000 euro, po e është një kompanije vetëmja, mirë po du të adim që në Suedi, e vetëmi sigurim është sigurimi jetësor që ti mund është më siguruen disa kompanije dhe merë kompenzim për disa kompanive, mirë po përthuj se asë kush nuk e bën këtë se rasi si kë natyresht që ishtin institucionet dhe kompanit e sigurime me rullumtua dhe mandetaje dhe reziku që zbulohet është shumë i madhë. Është shumë i madhë. Qartë, duke padur parasysh që ju jeni atje një komunitet shqiptar, jam kurioz, a e njënit ju këtë familje të rë? Jo, ne përmes miqve këtë naimin e kom ditë kush është mirë, po jo, ma jem diku një 500 km distancë, kështu që nuk më karam më taku asë njerë. E kuptoj, pra ishte një emër që thjesht njihej, por jo një njeri cili ishte aktiv në komunitetin shqiptar. Kjo është një oftë në Kosovë, jo në Suedi. Kjo ka bëha emën si këshiltari i politikanit dhe biznismenit Bexhet Pacolli, ka frekventuar në për media, ka qenë për qjellë si i Bexhet Pacollit edhe si shtetas suedez, më karo në sy, por diçka ma shumë në Suedi nuk është një oftë për ndër një aktivitet apo diçka tjetër. Pra, nuk është, flasim që nuk është është njohur atje nëse ju bënit takimet me komunitetin shqiptarë në Suedi, nuk është se ishte një individ që njihej për shumbull për jetën e ti, për takimin, lidhjet politike, apo për angazhimin në politikën e shqiptarëve. Une personalisht flasë për vete nuk një fas një aktivitet që kë ka marë pjesë apo ka bodi shka këtu në Suedi. Mirë, po në Kosovë ka qenë aktiv, me sa di une në Kosovë ka qenë aktiv si njeri i afer i Bexhet Pacollit. Qartë, qartë. Në fakt, po lexoja një pjesë nga status që keni bërë ju në rrjetet sociale dhe sigurisht keni sqaruar këtë pjesën e dëmshpërblimit e siguracionit të jetës në rast se dikush humbet jetën që keni shkruar që është rreth 500.000 euro, por sigurisht më pas keni sqaruar edhe pjesën që në rast që një kompani sigurimi kupton që një farë mënyre jeni duke mashtruar, është inskenim, shuma e cila do të kërkohet është rreth 800.000 euro. Mund të na sqaroni pak dhe a ka shanse të ndodh me raste konkret? Jo, nuk besoj se jam i sigur që është kështë kuptim aty. Êshtë vetëm një kompani cilë në në kompa e cila kompenzon deri në 800.000 euro. Qartë. Kompenzon deri në 800.000. Na imi, vesh një detaj. Po. Me sa kom kuptuane, na imi ka punu një kompani sigurime, është kompania Folksam, është kompania me madhe sigurimeve në Suedi. Edhe fakti që e ka punu aty, kur për jetë nuk do të gudzojaj, bëje dishka për të kompenzuar me rrath vdekje. Njerë që punojnë për kompanit sigurime, ata jenë në lupën e kompanisë dhe të institucionëve, ata spaku në Suedi, ata nuk gudzojnë. Pra ka shumë kontrol, ka shumë kontrol dhe është vështirë që ti mashtrosh në një farë mënyre, po a nuk e bën kjo fakt, duke që se në imi ka punuar një kompani sigurime, është do shëta njo kompaninë dhe politikat pak më mirë se sa tjerët, dhe ndo shëta ka dashur përfitoj nga këto instanca politika. Mu ma merë mendja fakti që kjo ka punuar një kompani sigurimeve, kam fillu e spekulimet në Kosovë. Njështë kam fillu e spekulimet, se nuk, une nuk e di motivin e veprimit tina, nuk kam ide, mund tjetë edhe për sigurime, por nuk ka shansë në Suedi të merë ma shumë se temi 500.000 euro. 20 milion euro është absurd. Nuk ndodhë, Suedia nuk është vendin jorën që paguën siguracionet të tila jetën. E kuptaj. Nëse mund t'ju pyesim, keni ndonjë informacion pse është bërë virale kjo lloj shifër?
Pra prej 20 milion euro që kishë dëgjuar më përpara për flitej në situatat të tira në Suedi apo në vende nordike? Po besoj që dikush e ka lëshuar këtë 20 milion edhe si orë tek bore është rritur, shpërnda, nuk besoj që ka diçka... Që lidhet me Suedin? Po, po, ma mërë vendja që fakti që këtë ka punu një kompani të sigurime, dikush atje ka spekulu që këtë ka bëndu një kontrat me... Në kompani të sigurimeve apo diçka tjetër, mirë po, prapë në po thamë, mund tjetë motivi i vrasjes edhe sigurimi, mirë po, kë fakti që ka përnu në kompani të sigurimeve, kë e tin që nuk ka shansë teorike të merë maksimum se 500.000 euro maksimum. Ok. Doktor, mund t'ju pyes duhet pak, duke qenë se po bëjmë një bisedë shumë sinqertë bashkë, t'ju pyes pak, një vlerë 30.000 euro, është një vlerë normale, ndoshta edhe në përditshmëri e njohur për në zonën e për zonën e Suedisë flas. Një vlerë sot një vlerë 30.000 euro. Pra vlera për cilën është diskutuar mes Naim Urselit edhe Granit Plavës për tu ekzekutuar Liridona. Po, pra kjo vlerë 30.000 euro. Është një vlerë e konsiderueshme për jetesën në Suedi, apo është një vlerë jo shumë e lartë? Përbes në Suedi për të kursyer, me i bo 30.000 euro, do të sakrificë shumë e madhe, kursime enormet maja, argjimet jënë në qëmet, jënë shrejta, argjimet jënë të nëdo, 30.000 euro, apo prapërsisht 300.000 krunat Suedisë, pak kush mundet me i kursyje, për post nëse dikush ka ndo një biznes, më thoi, dhe po ka në i rektit madhe, diçka, mirë po me rroga, është problem. Është problem. E di pse, ju pyes sepse në fakt edhe ne, sigurisht si në Shqipëri, e mendojmë që 30.000 euro është një vlerë goxha e lartë. Pra është një vlerë që njeriu nuk mundet dot që të ullet edhe t'i diskutoj për... thjesht një bisedë tryeze në kafe për t'i dhënë kaq lehtëshëm. Besoj e kuptoni pyetjen tonë. Unë vetë punoj që në 28 vite në Suedi, në profesion timin, punon gruaja, kur deri sot unë ka shpare nuk mujtë më kursiu me i bo. E kuptoj. Pra, është pak utopike. Atëherë, nëse mund t'ju pyes, a flitej përveç se si këshilltari zotit Pacolli, me çfarë mund të merre Naim Urseli? Pra, diskutoj, ose tashmë që ka dalë lajmi, a është folur në komunitetin shqiptar, ky djalë, me çfarë merrej, çfarë punë bënte? Se kur ju si okulist, flasë, kur ju si okulist që jeni në profilin e mjekut, që besohet që një ndër profesionet, e cili është dhe i paguar gjithashtu? Me sa unë këmë kuptua, këtë djalë ka pasë një farë pasioni më frekventuar në mesin e figurave të njohura, ka bo foto me këngëtarët si Rita Ora, Dua Lipa, me president, me kryeministra, ka desh të eksponohet në opinion shumë. Qartë, po prapë, të së japin 30.000 euro. Po no? Prapë këto nuk të japin 30.000 euro. Fotografit. Jo. Ma kuptoni ku e kam, pra për të kuptuar pak. Dakor, sot po flasim për një autor, flitet edhe për vlera, flitet edhe për shifra, por të ulesh edhe të diskutosh me një vrasës për një vlerë 30.000 euro në një kafene, pra duke si kur këta janë njerës të cilët kam patur të ardhurat të mëdha ekonomika. Unë nuk kam ide, nuk du më spekulu, kur që nuk di... Nuk kam ide asë si ka marra me qëfar punsh, apo qëfar biznesi, apo jetë. Nuk kam ide dhe nuk duhet spekulojnë. Jo, qartë. Zotja Rifi, nëse mund t'ju pyes pak për çështjen e një situatë e kësaj natyre ku fëmijët mbesin jetim nga mamaja dhe babai do të burgoset. Çfarë rregulla është politika e ka Suedia duke qenë se janë shtetas të ati vendi? Shikoj... Fëmija kanë hupë nonën e vetë, fëmija në fakt dojnë dashni, dikosh që ju ofron dashni, pasi nona ju ka humbë, shteti Suedis jam i sigur që kom i marë dhe kom i ofru dashni maksimale siguri dhe kom i pas në dorën e tyne dhe besoj që kanë bo një rritje shnoshe normale dhe Suedia
do të kujdeset maksimalisht për jetën e ty në të ardhmen. Nëse keni informacion, pritet që fëmijët t'i kërkojë shteti suedez për t'i marrë në mbrojtje sociale, në strehat e tyre sociale, apo nuk e dispononi këtë informacion dhe ata të qëndrojnë me familjarët e tyre? Informacionin direkt nuk e informoj, për e di që është praktika këtu. Si është? Ta fëmija janë të dy të shteta suedez, kanë vetë në shtetësi suedeze, edhe do të të jenë kredi suedia i merë si shtetarët vetë. Ta nuk kanë fëmija, nuk ishin, me sa kuptova, unë nuk ishin në shtetësit Kosovës fare. A, nuk ishin në shtetësit Kosovës, në fakt është diskutuar edhe kjo që janë shtetas suedez. Po, vetëm shtetësit kanë të suedis dhe suedia gjithëse si do të kujdeset të talë do t'i menë. Janë mosh të vogël, janë mosh mjaft të vogël, asë në praga dhe... 5 vjeç edhe 4 vjeç. Zakonisht në rastet që mund të keni lexuar edhe për shkak të profilit tuaj, fëmijët qëndrojnë përveç se merren nga një qendër, ndoshta në Suedi, një qendër kujdesi, qëndrojnë zakonisht me familjarët e babait, familjarët e nënës. Keni hasur ndonjë histori të tillë të ngjashme? Jo, nuk kam hasur, por paraprësisht e di që është praktika. Qendra sociale me siguri do ta bëni një analizë thellë edhe do të vendosë ashtu që është mas miri për fëmijë. Ashtu se kurse është më e mira. Ka një politikë që flitet për bjërsim, apo si funksionon? Apo thjesht është kujdesi i qendrave sociale, nën kujdesi sigurisht edhe të familjarëve të tjerë? Fakti se një fëmijë ka prind biologjik, nuk do më tonë fare se shteti apo qendrë sociale t'i lenë në rritë. Qendra sociale shikon kush ju jep dashni i fëmijëve dhe nëse mungesa dashnisë dhe kujdesin ndaj fëmijëve, edhe pse kje prind biologjik, ka me mija fëmijë të cilët janë marrë për prindrit biologjik edhe për kujdeset shtetit për ta. A pra janë marrë nga prindrit biologjik edhe kujdeset shtetit. Dhe një detaj tjetër, nëse mundem, ka një loj politikë të kësaj natyre që mund t'i bëj letrat edhe familjarëve të tjerë cilët jetojnë në Kosovë, nuk kanë letra suedeze në mënyrë që ata të vinë në Suedit dhe të kujdesen së bashku me qendra sociale për këta fëmijë? Apo nuk ekziston një mundësi e tillë? Nuk e di, kisha më habit shumë, po që se dikush nga familjarët e vrasit apo naimit do mërë të letra, do të isha habit shumë. Ose Liridonës, ose familjarët e Liridonës? Liridonës, po, nëse vërtetohet se kanë kapacitet apo aftësi që me dhëmë dashninë nevojshme për një rritje që në është fëmijëve, me siguri se nuk e shosit pa mundshme. Oke, doktor, edhe dy pyetje tjera që janë të rëndësishme për të kuptuar pak edhe thelbin e statusit tuaj, po edhe gjithë kësa hipoteze që është hedhur tashmën media. Kur flisim për kompanitë e siguracionit, sa është vlera mujore që zakonisht paguan dikush për siguracionin e jetës në Suedi? Këtu ka nivellit ndryshme. Nivellit mund është me siguru e shtëpinë, me një blerë caktume dhe është një blerë maksimale dhe me sa diju në blerë maksimale të gjëra nëse të ndodhë vjedhje apo kalli e shtëpisë apo të shka dheri në 50.000 euro me sa diju në. Unë e paguj sigurimin ka për vete dhe paguj dikun ka 70-80 euro në mujtë, jam dy antarë, jam vetëm e gruën në shpetë. 70-80 euro në muaj? 70-80, atë dikur në muaj. Po në rastin se flitet për një siguracion të tjilë ka ishtë madhë, sa mund të ka vlera mujore? Pra, nëse marim rastin e siguracionit të jetës maksimal për cilin po komunikohet dhe në media? Nuk mund është, në Suedi nuk mund është me pagua shumë siguracion me qëllim që ta merë një premi shumë të madhe. Është një maksimum edhe pagesis. Unë të thashë kam paguaj maksimumin dhe paguaj 70-80 euro. A qartë, pra dhe ju paguaj një maksimumin? Nuk ka mundësi, qëkojnë e të ju tamë që unë për paguaj tash 300 euro në mujt, por nëse mdojtë një shka me marë në shumë kjetër. Është maksimumi
5 milion kruna suedis, që i bjem dikun 480.000 euro. 480.000 euro. Maksimumi. E qartë, interesante se kjo na tregon pak se sa mundet tjetë e vërtet apo jo edhe gjithë kjo ngjarje. Po ndërkohë nga ana tjetër, flasim për siguracione, të bëjnë kompanitë e siguracionit teste psikologjike? A të bëjnë ato një analizë psikologjike? Kompanitë e siguracionit? Po, në momentin që ti bëni siguracion i jetë, flas. Jo, nuk bëjnë. Se beso... Thirë në telefon edhe bërë një kërkesë, çka po të më siguruan, app me personal, 2 minuta punë edhe nuk ka më shumë kushtë, edhe të pyet çfarë niveli, po të nivelin e ullët, mesëm apo nivelin më të naltë është kasko, që merë një kompenzim dhejtë, dikon 30, 40 apo 50.000 euro, maksimumi nëse të kallët shtëpia apo diçka tjetër. E kuptoj. Pra, sido që tjetë nuk është se ka patur një, ka masa më të repta për të kuptuar më shumë edhe raport shëndetësor, se si është dikush apo dikush tjetër. Ju falenderojmë shumë. Falenderojmë shumë që ju kishim. Po, raporti shëndetësor, natyrisht, kur të bënë sigurimin jetësor, se nuk mund është me bërë një sigurim shëndetësor, jetësor, në momentin që ti ke marë kancer, apo ki në do një smundje vdekjepruese. Një raport, zakonisht, bërë pa në dokument mjekut, por nëse ata dyshnojnë dishka, apo dojnë jenë matë sigurët, ta dërgoj një blanket, cilin ti do të me mush, edhe dërgoj të mjeku. Edhe më pas vërgjën procedurë. Zotë Arifi, faleminderit shumë që na qartësuat edhe për mënyrën se si funksionojnë politikat, vetëm për siguracion e jetës, por sigurisht edhe për fëmijët. Kënaqësi që ju kishim edhe pse për një temë faktikisht shumë të rëndë. Faleminderit. Shumë e rëndë. Mendoj qofshi. Faleminderit. Ndërkohë, ka pasur shumë reagime për rastin e Liridona Demaj, duke qenë se jemi në Suedi, duhet thënë që në fakt na jemi punonte në kompani sigurimi, por nga ana tjetër Liridona punonte në një kafene në cilën ajo ishte e doni shumë të gjithë kolegët, të cilët në fakt kanë bërë jo vetëm deklaratat e shumëta në rrjetet sociale, por përgjatë dy ditëve të fundit i kanë përkushtuar dhe asaj një lloj homazhi, duke ofruar kafe falas për të gjithë ata të cilët do shkojnë. Lejas Kafe është vendi në cilin ajo ka punuar, ashtu sikur se na ka treguar dhe pronari i kësaj kafeneje, që është shqiptar i Kosovës, të gjithë donin, ajo ishte një vajzë shumë punëtore, punonte në shërbim, punonte në gatim dhe ishte multifunksionale në atë punë. Ata shkruajnë në statusin e tyre: me trishtim të madh dhe zemër të rënd, duhet të njoftojmë sot se një person kaq i mrekullueshëm është dashur të largohet shumë herët nga kjo botë. Një grua që gjithmonë i vlerëson të klientët e saj dhe donte të sigurohej që ata gjithmonë të kishin eksperiencen me ne. Ajo gjithmonë njepte 100% në vendin e punës dhe ishte një gëzuese e vërtet me një buzëqeshje të madhe në buzë që gjitej si për kolegët ashtu dhe për klientët. Të punoja shumë nuk ishte asgjë e çuditshme për të, nëse ishte punë apo punë private. Ajo e donë të jetën familjare dhe dy djemë të saj të mrekullueshëm më shumë se çdo gjë tjetër në botë. Liridona nuk kishte vetëm një punonjëse e jona në Lejas Kafe. Ajo ishte shumë tepër se kaq. Ajo gjithmonë donte të sigurohej që ne të tjerë të ishim mirë përpara se ajo të zgjidhte. Ajo ishte një mike shumë e dashur për të gjithë dhe një punonjëse shumë e dashur me klientët. Ajo lehtësisht bëri lidhje të mira përmes personalitetit të saj dhe këto janë vetëm disa nga cilësitë e mira që ajo posedonte. Kemi marrë shumë pyetje në lidhje me incidentin dhe me gjithë respektin ndaj familjarëve të saj jemi përmbajtur të mos postojmë asgjë në rrjetet sociale. Nesër, ditën e diel, do të jemi të hapur. Kjo është njoftimi që ata kanë bërë për ditën e diel për publikun ku të gjithë janë të mirëpritur të vajtojnë. Ai, ky ka qenë edhe postimi që është bërë në rrjetet sociale, ku në fakt kanë treguar që të gjithë, përveç faktit që kanë hapur dyert për gjithë ata cilët duan ta përkujtojnë edhe të krijojnë një lloj homazhi për Liridonën, të kenë mundësitë që të bashkohen dhe mes miqve, kolegëve të kenë mundësi që të shkojnë në Lejas Kafe, sigurisht për të ndarë kujtimet të cilat kanë pasur për Liridona Demajn, që sikurse kanë shkruar në postimin e tyre, sigurisht gëzonin, të gjithë ata gëzonin respekt shumë të madh për të si vajzë, si grua, si nën, por sigurisht edhe si një kolege shumë e mirë. Në fakt
bëhet fjalë për një lokal, kafeja ku në cilën ka punuar Liridona, ku ishte punëtore, një punëtore e thjeshtë, edhe jo në fakt pronare lokalit, sepse disa lajme të ndryshme kanë qarkulluar në lidhje me pozicionin e Liridonës, punën e saj, por ajo ka qenë një punëtore atje ku ka shërbyer me shumë devotshmëri, besojmë, edhe me shumë pasion punën e saj, pavarësisht gjithçkaje, duke parë edhe komentet që janë shkruar në rrjetet sociale. Ky biznes është edhe në Udevala, të Suedis, aty ku në fakt ne do të ndalemi edhe më pas tek statusi i dytë, ku bëhet thirrje për mbështetje nëpërmjet një mesazhi ku mund të dërgohet nga të gjithë dashamirës apo ata të cilët kanë qenë klient në këtë lokal, ku është bërë thirrje për të shkuar më pas këto ndihma tek fëmijët e Liridonës dhe tek familjarët e saj. Megjithatë, mesazhet janë të shumta edhe komentet janë të shumta edhe në faqen e kafenes, e cila ka marrë edhe këtë iniciativë. Do të kemi edhe disa foto ku Liridona është me kolegët e saj, me gjatë momenteve të punës, gjatë momenteve të festave, ajo gatuante atje, duket se ka qenë një atmosferë e dashur në përditshmërinë e Liridonës, por edhe një dashuri e madhe nga gjithë klientët, sepse reagimet e tyre dhe mbështetja e tyre ka qenë maksimale edhe në këtë fatkeqësi të saj. Edhe kemi përshtypjen që do t'i mungojë edhe përditshmërisë së Liridonës. Në fakt duket dhe nga aktiviteti i faqes e cila këto fotografi janë publikuar që nga marsi i këtij viti. Megjithatë, cili ka qenë statusi i dytë? Ka qenë kërkesa e njerëzve në rrjetet sociale ku të mundet të dhuroni diçka për familjen e Liridonës, për fëmijët e saj kryesisht, dhe janë shprehur gjithashtu në një status të dytë nga kafeneja, ku thoi, u shprehim një falënderim të madh të gjithëve që ishin aty dhe patën mundësinë të merrnin pjesë në memorialin për Liridonën. Ishte një moment për gjithë, ku patën mundësi ta vajtojnë, por edhe ta kujtojnë për gjitha të mirat me të cilat ajo ndihmoi në gjitha situatat dhe gjatë gjithë kësaj kohe botën. Kishte shumë lot që ran nga shumë zemra të trishtuara, po është e rëndësishme të kujtosh se çfarë përhapje e pabesueshme gëzimi ishte Liridona në atë kafene, me një busjeshje kaq të bukur në buz që na ndoti të gjithëve. Do të ketë mundësinë për të nderuar atë sot dhe ditët në vazhdim në Leas Cafe, ku është në dispozicion një libër memorial për të plotësuar të gjitha shënimet dhe kujtimet me të, një libër që do t'i dorëzohet familjes së saj në një të ardhmë të afërt. Nëse dëshironi, ekziston edhe mundësia të kontribuoni me një sasi sipas zgjedhjes tuaj, me një mesazh në numrin 123-239-378 dhe të shkruani Lili si mesazh. Shuma totale do të shkojë për familjen e saj dhe do të merret nga vllai i Liridonës. Ky ka qenë edhe iniciativa që është marrë nga kafeneja ku Liridona punonte në përditshmëri dhe i ka shërbyer klientëve shqiptar, por edhe suedez në Udenvala të Suedis aty edhe kur në fakt ajo kishte vazhduar jetën e saj dhe kishte pasaportën suedeze. Besojmë do të përditësojeni me gjithë informacionin në lidhje me këtë ngjarje. Ne do të vazhdojmë ende që të flasim, por e parë nga një tjetër këndvështrim, nga Bëbaj, një vajze, së cilës ju mori jeta nga ish-bashkëshorti në vitin 2011, por që ende vazhdon të mos ketë një drejtësi, pra një drejtësi të munguar. Ai sot bën thirrje për institucionet që të verifikojnë edhe të jenë më korrekte edhe në rastin e Liridonës. Gzim Kastrati do të jetë pas pak, kalojmë publicitet.